Por sot kam këtu një mik timin të vjetër dhe patriot, sepse është nga Miloti. Por bashkëpunoj me ta paktën, Anton? 20 vjetë. 20 vite, që punojmë bashkë. I ka një firmë ndërtimit, gërmimesh, më mje me thënë, bën gërmimet. Unë nërtoj, ky hap grapin, unë nërtoj. Dhe kemi 20 vjetë që punojmë bashkë, Milano. Unë duhet ju të rëgoj një historit sa të dhimshme, po të një është bënë si prallë, po të thëmi, sepse komunistët që i kemi partë në pushtet, janë të njëtit ato që kanë bënë vrasje, internime, genocid, gjitha mënyrat. Dhe një nërë ato është edhe ministri aktuali mënshëm, që ka qenë një prokurori asaj kohë, Zoti Fatmir Gjafa. Dhe kam të mesi një herë, me të vërtet t'ju prezentoj Antonin, sepse është një ndër njerëzit që ka pësu këtë dam sa ka qenë prokuror i Republikës Shqipërisë, Zoti Gjafa, Zoti të një, ato Zoti s'kanë kundë, po Fatmir Gjafa që është një si mëshëm. Dhe historija Antonin është me të vërtet e trishtushme dhe reale, dhe kam dëshirë që Antonin të nga tregoj e vetë, sepse ja vlen të adim. Në qërë viti ka nëllë, Anton? Ka nëllë, internimi ka nëllë në 83-shin. Po, internim që për qaj ishë kënë të për... Edhe sot hala motivi nuk i dhjet për qërë në internu familje ime. Vese di që erdi më 5 mjesit një skot kamion. Edhe hynë mrejna si kretari djegës. I Milotit? I krujës në kohë, në qenë me krujën në të kohë. Si këto punëtorët e policisë, si në vëzhjës Shqipërinë nuk ishen 60 policë, atë ditë ishen 50 mlelë, se si më qenë kriminele, jo familjarë që i më atë ka nërtu Shqipërinë për që që thonë nga anë oficinë, nga anë mekanike, edhe ka qenë i respektu nga shokën verë, jasaj kohë, për punën që ka bonë. Masa saj punë që i boni, nërte i vozini frakromi, durerit e i boni më punë që punon edhe sot që ha bukë Shqipërije ma të venë. Në një mund edhe vetë, me urdhe me verë, në një mund edhe vetë, me bo një katë shpi për merit punët që pa të bo baba të herë për shtetin. Me që shokon verë, usë mu, si ishte manët në gjenjën e komandimit, shtetit për motive shnetësore. Kjo kamion e ardhë dhe ndalë një dritës. Ky zëtë një që është sëtë ministri mërinshëm, Fatmir Gjafa, që di që e marrë me shumë mirë, që e kanë emru ministrët mërinshëm, që e emri Rama, mu, si familje, si familjarë, si bakë mirë, plus 20.000 me kanë shku lëpë, ka i burë, du të amaj me mirë, kemi qenë shumë tri, në këru 22 veshë, unë 23 veshë, mi i fmi i 3 mujë, më ka heki Arganin, Fatmir Gjafa, më thënë qohë kriminel, dhjetë për jashtë, së meritoni me një të në këshpi. Edhe në kanë qohë një në tërim në cëllë i zahë, në qashtë tamë kërës. Pas i loj motivi, e deri në 89 që janë këthëj nga në tërimi, edhe sot hala nga nuk di motiv për që unë tërnu familje ime, pare. Nuk u dha asni dokument? Nuk u dha asni dokument, asni loj vendimi, asni loj pike, me dhonë që kriminella, hajduta, prostitucion, trahtar, kriminella. Unëzorë nga shpija? Unëzorë nga shpija, mes maleve da jem, më katu në mishvi, plan me atje, dal me fare. Sa e njerëzishit? Sa familjarë? Po si internim direkt atje, mu më lanë këshpia, me nusën e me gjyshen, e mi motër të vogël, e më qurë një motër, dy vlezër, babë e nanë, edhe më futën vlejnë e malë më burë. Motivi? Motivi nuk jeni në ndenjën për komunizmë në shqiptarë. Arrestun vlejnë, pas i loj, s'kishtë vra kanë, s'kishtë vjellë? S'vra vjellë, dhe të mëse, i këshënë vu dy policë, akuzu se
ke vjell hekur me makineri i shtetit me shit dikun tjetër që s'ishte vërtet për punën bot. Dhe prokurori kësaj çështje ishte? Edhe nuk, po ishte plotë ndjekmëshme, nuk e di se ishte prokuror apo nën prokuror, o ishte hetues o ishte pro, ishte një djalë i dalë nga banka të shkollës, po ai ka qenë prezant, edhe ka bërë këtë veprim. Fatmir Xhafa ishte civil? Civil. Civil? Civil. Dhe më nëzori jashtë nga shpia me dhonë? Me dhonë për jashtë e gjithë, në makine. Qa u studa në marra si gjithë, vetëm në shtonë në grumë gjithë? Sa tesha për në brejtë, sa tesha që kishin, i vonë në kamionin. Dhe për sa vitë në në të nënë? Për në 4 vjetë e sa, pas që në mosh 5 vjetë. 4 vjetë e 6 mujë, 4 vjetë e 5 mujë, një qëfas dihë. Ose mëse në era dhe komunizmi? Era komunizmi, mëse në era në punë, era në mele. Era Xhafa, po kina Xhafën prapë? Jo, Xhafa është në fuqi, e sa tjetë Xhafa në fuqi, e sa tjetë kryetari parlamentin në fuqi, që jenë komunistat e atëhershëm, Shqipëria s'ba herë me, s'ka për t'ba herë, asë i herë. Edhe kriministën, kina ishtë djallin e prokurorit asaj kohë që... Alora, unë them edhe menoj që firma në fund letrave ishte Krishta Shrama. Në vendim? Në vendim. Vendimi që më internoj ju, ka qenë e firmosu nga... Nga Krishta Shrama, si më s'ba bestim të Shqipë, letrat jemë Shqipërije, nuk kënë është, po, si më s'ba bestim... Nëse mund të zbardhë dhe, e? Mund të zbardhë dhe, e, nuk ka problem, po, këto janë ata që kanë bërë veprime, duke, mos qenë në kriminel, në tratar, veç, nga shësatë, busta e pa busta, shkolle, universiteta, gjënës, si e të kurse, thot, i prekë politikisht, pse, baba i babes ka qenë partizan, ka luftu kërë për kërë verin, në atë kohë, vetëm se i tha, morim përëndimin, mos morim lindjen, në verin nuk pranë e i tha, të morim lindjen, ka fitu komunizin, e u bashku me Rusin. Pis, zdo me arë me rrugën time, dhe me shku me rrugën përëndimin, futë në burg, 15 vjetë burg i në tërnim, në burg për njim kriminere, so, Ato i shpikshin vetë, si doshin, e fund për 15 në burg. Na shokim usht me verin që kanë luftu bashkë, doli në mikë. Kanë qënë nënë atë dhe jenë nënë nësën. Pa ba. E kriminalitetit. Pra, kështu që i poblë i shqiptarë do të zgjohet për vetë vetën, për jetën e fëmijët vetë, për një jetë më të mirë, se Shqipëria është një vend që i ka mundësi, i Milan të mirë, sot poblë i shqiptarë me jetu, më mirë se në Itali, më mirë se në Gjermani. Se është vetë vendi që ka mundësi ekonomike shumë mira. Kjo që po një gjoni, misë e mi është më të vërtet e trishtushme dhe kërta një gjosh, sepse me ta me të nxerë nga shpia në 5 mjesit me një fëmi pak mujsh edhe me të nëshurë në një vend të humor, vetëm e vetëm se ke qenë i drejt me vetë vetën, jo me asë kanë tjetër, dhe akuza është të qartë, sepse ne kemi një ministrë të mençëm, që sot është Fatmir Xhafa, që skandal. Zotëria skandal, e kujton me të vërtet. Dhe kemi një vendim për një vendim i marrë nga jati kriministë i Shqipërisë, Krishta Shama, për të denigru këtë familje të shnosh shqiptare asaj kohë, sepse qënë të armik, sepse ishe shumë familje fisnike. Dhe këtë nësot i kemi, po nga drejtërë Shqipërin, njënja është i biri Kristaqit, e qëtë njështë vetë Fatmir Xhafa. Nuk mendoj, dhe nuk e kuptoj, ma mirë me thënë, se cilën është arsye që ne duhet i mështesin ta, të duhen denigru në mënyrën më makabre. Unë duhet i bëj thirë gjithmonë prokurorisë përgjithme dhe shpresoj se sa ma shpet të arrihet konsensu që të kemi prokurorisë speciale dhe gjykatë speciale, që gjithë të kriminele të kosë komunizmit mos tjenë ma pjesë e asë një loj partijë dhe asë një loj politike. Nuk them që ne duhet hakmeremi fizikisht, edhe pse e meritajnë, sepse duke mos më hakmarë fizikisht në 90-ën, nësot kemi prapë klyshtë e komunizmit në përdetyre kryesore.
por prokuroria du t'i nxjerrë jashtë loje këto banditë të komunizmit. Këto janë mafia komuniste dhe shumë e egrë dhe shumë e rrezikshme, sepse janë trafikantë, killerë të mirë organizuar. Dhe kanë vendosë njerëzit e tyre komunista në detyrat kyçe të Republikës së Shqipërisë, që sot kemi djalin Kristaç Shams, ish prokurori që vizotëria e kujton me hidhrim patjetër sepse nuk është një kujtim i mirë. Vari në 89 poetin Kuksian, vetëm se i bani një poezi ku në partiz. Pra, kjo është djali këti klyshi, dhe kemi kriministe. Kemi edhe këtë klyshin tjetër, që sot ka qenë prokuror, hetus, dhe sot aja është drejton policinë shqiptarë, drejton ministrinë e madhshme. Pra, është këthy edhe një herë në sistemin komunist, shumë të egrë, shumë të rrezikshëm për Shqipërinë dhe për vendin tonë. Sa që sot po braktisin vendin njerëzit që edhe kanë mundësi të jetojnë në Shqipëri, por nuk mund jetojnë nga Afrika, edhe pse kanë ekonominë. Tani po largohen njerëzit që kanë ekonominë nga Shqipëria. Dhe në diu largoshin fukare, njerëz pa punë, fshatar, por tani po largohen njerëzit që e kanë punë, që kanë siguri për jetën, por nuk kanë për jetesën, por nuk kanë siguri për jetën. Nuk kanë siguri për të ardhmen e fëmijëve, sepse ka ardhur me vërtet raca më e fllisht e gjitha kohërave, raca komuniste në pushtet. Duhet t'i largojmë ditën më parë. Koha zgjedhjeve po vjen 2019 dhe s'duhet të votohen ato njerëz. Ne kemi nevojë për mbështetjen tuaj. Unë kam nevojë për mbështetjen tuaj në qakun e Lezhës, në çdo çak që do të hedhin kandidaturën njerëz të Bashkimit Komunistë Shqiptar dhe boll që mos t'i votojmë më. Boll që mos t'i japim më shpresë këtyre në hajdutëve dhe forcë politike. Faleminderit. Faleminderit.